Rikthyem kështu në studio, në fillim të emisionit, po edhe gjatë ditës së djeshme, paralajmëruam që sot me neve do të jetë Vlora Qitaku, e cila sot do të jetë prezente me fol shumë shka sa i përket verës, sa i përket këtij disponimi dhe si po kalon gjatë kësaj periudhe kohore, si atë janë fëmirit dhe kujtimet e fëmirisë pikërisht nga Stina e Verës së shumë shka tjetër. Përshëndetje, faleminderit që jeni. Mirëmbrëma, mirë se u gjeta. Faleminderit shumë për ftesën. Mirë se erdhe. Mirëmbrëma. Tregon pak si e Vlorë, si kështu fillimi ndoshta i shtatorit që po na pret fundi i gushtit. Fundi verës, si karakterizohet? Po më duket që ka qenë një verës të zgjatur, edhe ka një kohë që verat në Kosovë po kanë shumë ngarkesa politike, ma shumë do shta se që jemi mësuar ndonë, me situata, krize, në përpjes të ndryshme të vendit, po dhe tash fillim viti, mua... Më dhem shpirti kur e di që shumë prind zgjohen nesër me pasiguri për librat, a do të mund t'i siguroj librat për shkollë, a do të mund t'i kenë parat në dispozicion. Pra, një verë jo tipike, do thoja unë, shumë nxehtë, mirë po, dorën zemër, verën, dhe jo vetëm verën, po këto pushimet në Kosovë gjithmonë i hjeshën diaspora, kemi pasë shumë rëgat. Do këtë si vjetë kanë ardhë shumë, më shumë se këtë 5 veqari kundit. Gjithmonë na duket kështu dhe gjdo verë. Na duket që vëjmë shumë e më shumë. Gjdo verë na duket njejtë, sepse na mungojnë sigurisht qatë muajve kur nuk janë po aqë prezentë sa janë tani. Pastaj ndoshta dhe ato dy vitet e pandemisë ndikuan shumë se nuk mund të lëviznim aqë sa do të dëshironim, ishim shumë të kufizuar në gjërat që mund të bënim, e këtë verë kemi pas edhe verën e kaluar, tash që po më kujtohet, po edhe këtë verë shumë darsma, shumë gjarje, shumë ahengje, festivale, aktivitete, kështu që për ne që jemi njëtë publike, kjo është e vlenë edhe për juve që jeni gazetarë, nuk është që vera... Ah, pushim, ka pun, ka angazhime, po ka edhe fest një kosisht, ka ma shumë aktivitete arktuse në për qytete, kemi pasa në këndë Kosovës, prej Prizrenit, Prerizaj, Prishtin, Mitrovic, tash e kemi jazz festivalin, kështu që një vere gjallë. Sa po mund është me indje këto aktivitete, Lorë, me qenë prezent aty ose, se the edhe që ka shumë, a? Ka shumë. Êshtë karakterizu me shumë qka kërë. Ka shumë. Në fakt, jo, aqë sa do të doja, se sigurisht që do të doja t'jem kudo, mirë po është e pa mundur me mbrimi i mbulu të gjitha. Për ma te për që këtë verë, ndoshta ma shumë se verën e kaluar mund ka roa dhe me përkujdes ndo njëherë për dy nipat, këtë e konë babysitter, punë këtë gjaj e ronë. Ma ja këtë dojtë, besoj mirë. Po, jo, sigurisht po shumë përgjëtësi. Po, mirë, mirë, vere mirë, tash po shpresoj që ti këthemi tempo së vjeshtës, tash vinë turshi, tash është sezona tjetër. Ajë varë, është kjo. Ajë varë, turshi. Faza tjetër e përgatitjeve. Po, mund kujtojtë, na për para kemi po edhe kompote shumë, me vishnje, me kumbulla, me... Po, ka ndryshurë, thona, sigurisht. Mësë me përmenë, amën. Mësë me ti përmenë, da? Kumbullata, rushina, turshi. Kumbullat, reqelin. Turshia, të krejtë, unë mdo këtë i ha. Po, tash është, tash fillojnë përgatitjeve. Jo, turshi, se nuk... Qëre, nuk është... Ashtë i va filozofie, kështë. Po, ashtë, po, nuk është që më karoha me po asbuar për sipër, po, jo, ushqimin edhe përgatitjen e dushëm. Me pas mundësi gjithmonë kisha hunger ushqim që e gatuj vetë, ose që gatuhet në shtëpe. Në shtëpe, po. Mirë po, ne që jemi në jetë publike, jo gjithmonë ediktojmë... Jeta dinamike, po. Jo, ndo njëherë hanë edhe në betur, tush ku krej takimin, takim, ose në kam zyre, ose... Po, me qef, mas shumë të eshjoj ushqimin që ma bë nana, ose që e bëj vetë, ose një shoqë që janë i shoka dikush në shtëpe. Për te i shijës, kështu është edhe komoditeti i shpisë, si ki ftyrat që i nje për balë tavolinës, njerës që i danë, se neve që jemi njëtë publike shpesherë, na diktohët që të kemi edhe dre ka pune, dor ka pune, jo dëmës dëshmërisht, gjithmon të këndshme, në njerë mund t'jene dhe t'mund dëmshme, mund t'ket për trajtëm tema, jo t'leta, shu që t'me buka në fytë. Po,
me familje, me miq, gjithmonë është më mirë, edhe kur gatuhet në shtëpi. Edhe me shumë dashuri është besoj. Vlora, na veç e përmendëm edhe mërgjimtarët, kisha dashur me ditë edhe lidhjen tënde me mërgjimtarët, a ke familjar atje? Po kam. Unë nuk e di që ka familje në Kosovë, që nuk e ka familjarëve. Dikën nga familjarët e afërt, unë e kam dajën, dajën e kam në Danimark, dajën edhe grunë e dajës edhe tre fëmijë. Edhe jam shumë krenuare me edhe me dajën, po edhe posaçërisht me fëmijët tash, ata janë zona është në mjekësi, stomatologe, bardhi në ekonomi, edhe guximi njëj, dhe më thonë janë shumë të arrirë, kryjnë punë, janë të integruar, mi po, asniherë nuk e harrojnë, si më thonë, lidhjen emocionale që e kanë me Kosovën, edhe thënë drejtën, po saqërisht në këto vitet e fundit pas lirisë dhe pavarësisë, edhe vetë koncept apo ideja e të qenurit në mërgim ka ndryshuar shumë. Nuk është më si më herët, se më herët, për shembull, unë e di, unë e kom pas një hall jashtë, u dash me prit me mua, me mujt me gjithë një lidhje, me fol në telefon, se me po... Edhe me vite kam marrë kohë për në ardhë. Në ndërkohë që tash, gjithçka është shumë më lëvizëse, shihemi më shpesh. Më FaceTime tash. Po jo vetëm FaceTime, edhe ata vinë, edhe ne shkojmë. Kështu që nuk mund të flasim ne më për diasporën, për mërgatën si një pjesë e ndarë edhe shkputur e Kosovës. Ata janë pjesë integrale, është pjesë e Kosovës, edhe na pjesë e tyre njëkohësisht. Unë e sinqerisht besoj që ne gjysmën e shpirtit, trupit, mendjes e kemi jashtë, po dhe ata gjysmën e kanë këto. Kur përmendet, Vera, Vlorë, përse që ki pasu një fëmiri shumë të këndshme, që shumica nga njerë dhe kujtimeve në lidhën domës dëshmërisht me Verën, për arsye të ndryshme, nuk e di pse. Po të kujtojtë se si e ke kaluar Verën kur ke qenë më e vogël, po të po edhe mbaj me anë shumë mirë. Qa ka pasu ndryshme? E kemi diskutu, po, po mas jemi në emision, po e rekujtojmë edhe njetë. Po, e kom dashtë Verën shumë, edhe se ka qenë tjetër jetë atëherë, tjetër kohë. Ju jeni shumë atri edhe nuk e mbani mend atë periudhë, është qërë që nuk e mbani mend. Po atë sa i ka pas ato periudhat e rënda, të fshira, në të njëtën kose në situata ekstreme, testohet njeri ju, testohet karakteri. Edhe ne në vitet të në dheta, kur kom qenë unë fëmi, të dhejtë, fundi vitet të dhejta dhe në dheta, kur ju mbo me dita, ne gjithë kemi qenë të vedishëm, do nëse të vegjëll, ne gjithë kemi qenë të vedishëm që situata është e rëndë, që nuk jemi të lirë, që nuk kemi mjaftushëm, po nuk kemi ndihmë varfër, edhepse ne nuk kemi pas. Unë mu më dhamë shpirti për prindërmi, jo veç për prindërmi, po për gjithë prindërmi asaj kohë. Me qëfar rrethona, në qëfar rrethona të pasigurive ekstreme në kanë rritë, pasiguri ekonomike, pasiguri fizike, pasiguri politike, pa e ditë që ka po cilë e nesër mja. Mirë po, në po të njëjtat situata ekstreme, dalin pa edhe disa virtyte shumë të mira. Ka pas shumë solidaritet, ka pas shumë dashuri, kemi zbulu lojen prej kur gjafit, që tash, mëne i kom një patë edhe e shoha, ta kanë një lodër për gjithë shka. Ne atër i kena, unë e ku maru lodra vetë. Së një aplikacion është për gjithë shka, le mu një lodër. Unë i kam maru lodra vetë, kukullat i kam maru vetë, lodrat i kam maru vetë. Pase ka pas shumë lojra, kështu me kolektive. Po e vrejnë të një patët e mbesat këta? Këtë dalimin, a? E vrej, e shoha, sa ma... Shqyër që rritën këta kështu, mirë po edhe kjo mënyra se si jemi rritur ne, ka pas lezitin e vetë që themi ne, po rrethona tash ka ndryshu shumë, unë kam kalu një kush shumë të madhe të pushimeve verore të dajt në fshat, në Radishev, edhe ajo jeta në fshat atje. E si do mos të dajt. Idilike. Trajto është më ndryshe. Sigurisht që trajto është më ndryshe, e lastohësh. Pastaj që ajo jeta në fshat, pa asnjë lloj kufizime, liri absolute, ajri mirë, livadhe, fusha, male,
me hyp në përqërshim. A gjithë pushimet verore kanë qenë të dojt? Ka pasur break dead ose kur ka qenë... Po, ka pas break dead, po. Me zorë më kanë marë. Me skatundit edhe break deadit të dojt, a? Po, gjithë mund e kom gjithë të dojt, se ka pas... Dhe ka pas shumë fëmi, ka pas shumë fëmi aty edhe... Moshatar, po. Bashkë moshatar, po dhe kemi lujtë shumë. Ka pas, si që thash, lojra shumë atër me lujtë më shita, se... Po dhe lojra me tope, me mbledhë këpurdha, me mbledhë lule... E di gjyshja amaroj ke kunorat me lule. Kështu që ka qenë një përvoj shumë e jarëzakonshme për mua dhe unë vazhdimisht e potencoj që nëse kam do një vyrtyt të mirë si njeri, e ko marrë nga jo ku aty. Se ata gjithmonë ka ndarë gjdo gjë me njeri tjetrin. Nëse atëherë, për shambull, ku po t'a dihon, qokoladat kanë qenë luksi madhë, nëse dikosh, dikone ka pas një qokolad, jënë lidhë gjithë e kanë dhëmë bërë. Po, sot sërtë interesant qokolad. Jo, sërtë, nuk është po t'a, a feshe, sa shumë kanë ndryshua. Shumë kanë ndryshua. Edhe kjo është mirë, kjo është shumë, shumë mirë. Po, unë besoj që gjdo rrethon, kryon hapsira të reja, kryon mundësi të reja për se cilin prej nesh, me u zhvillu në kontekstin në të cilin jetojmë edhe me u mundu me nxjerë më të mirën edhe për njëri tjetrit, po edhe për të mirën e përbashkët, si me thonë. Po gjithmonë e kujtoj me shumë, shumë, shumë nostalgji periudën kur i kam kalu pushimet e verës të dojtë, në kujtojtë kur vike kombanja, ka qenë gjarje. Gjarje në fshatë. Gjarje, po vjen kombanja me kur gruren. Pastaj mënyra se si janë organizu solidariteti. Sa shumë pas ka marrë mali, Vlorë, sa me emocion. Ska mu ashtu. Edhe sigurisht nuk e kam as kohën, as luksin, as moshën, po eshë... Ndo njëherë nuk e din që ka është ma mirë, unë nuk e di a e kam onë fëmirin ma të pasur, a e ka një patë të mi e fëmi që rritën sot. Zdi, unë besoj që e kam pas një fëmiri shumë, shumë, shumë të pasur për mua, po unë mendoj që për prind tonë natur e thona ka qenë shumë, shumë, shumë shtirë. Jarë zakonisht shtirë. Imaginojeni në një mosh kur ata kanë qenë në kulmin e zhvillimit tyre personal, profesional, karierës, gjdo gjë ka marrë fund për ta, jam përjashtu nga puna. Në anajime, për shambull, edhe babi të dytë kanë qenë profesor në Universitet Prishtinës, edhe për një ditë kanë bitë pa punë. Andryshu qëtë shka apët. Edhe në anajme bëjnë menë për një ku, ka marru me kropza, gjempera, polovera, shala, i ka shitë, në njërë që me siguru ushqim për ne. Po, unë asë njëherë nuk e kam dje varfrinë, se ndoshta gjithë kemi qenë të varfër. Nuk janë ankuar që me i dëgjuti? Nuk janë ankuar, nuk i kemi ndëgju asë unë, asë motrat. Ka qenë një fëmirie parëndom. Jemi rritë dhe para kuhe, dorën zemër, jemi rritë. Rëthonat, që tash imaginojë një me u rritë, me polecë brutalë, me tankse, me helikoptera, me gazve cjallës. Që e pilon me i kuptu dhe me i bodë pytje para kohë. Ka qenë e pashmangshme. E ke vrejt me njëherë që nuk është bashkë që qka në regullë. Po në cilin mosh mund të emi që u pavarsove dhe nuk pushimet të dajtë më nuk ishin... Jo, nuk... Jo, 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 jo. Deri kur filloj lufta. Okej. Edhe kur filloj lufta, dajti kam pas në një fshat Radishev është në Drenicë, vendlindja është po të Kalicës, edhe është fshat i thellë, malor, shumë i bukur. Dhe nga aty e shes, si me thonë, si në shuplak dorës, edhe rafshin e Kosovës, edhe rafshin e Dugaqinit. Edhe kur filloj lufta, sigurisht që pastaj u bë nga 97-a e tutje, u bë e pamundur që të kalonim pushimet atjes edhe doja i madhë, që pasaj u vra në gusht të 98-ës, u vra në luft, ka qenë ushtar, aty kështë shumë polec, kështë luftime, dhe u bëhe pa mundur që të shkonim dhe të shionim. Shkojmë ende për vizita, për qef. Për shkak të asaj nostalgjisë. Sigurisht, sigurisht. A është pak të në fshatin jajtë?
A ka ndryshu shumë? Po tash ka rrugë, se s'ka pas për fara. Okay. Ka shkollë, ka infrastrukturën që i ka munguar, sigurisht në vite, po ma pak njerëz. Mm. Ma pak njerëz, se njerëzit kanë lëvizur edhe brenda Kosovës, por edhe kanë dalë shumë jashtë. Edhe kjo më dhe mas shumë të thënë të drejtën. Njeri u mund të ketë durem ose mos durem me një klasë politike, me një qeveri, mundet me të pëlqy, mundet mos me të pëlqy, mirë po. Mos durimin ndaj një qeverie asë një herë nuk guxon të shëndrohet në mos durim ndaj vendit. Vendin duhet me dorë gjithë, pavarësisht kush është kryeministër, pavarësisht kush është president apo ministër. Ne duhet me u mundu, se cili prej nesh, në mënyrën tonë, me u mundu me e rinjall shpresën për këtë vend, me i rrit ambicjet, me frymzunja një tjetrin. Unë kam jetu 7 vjetë në Amerikë, edhe shpesherë më dollë që njerëzë më thonë, po qush u ktheve, pse u ktheve, ke mujtë. Është e vërtet, kam mujtë me nejë në Amerikë, me pas një punë shumë të mirë atje, po nuk ka si vendit. Edhe une nuk e gjykoj asë këqë, se dëgjo, dikë e dërgohet edhe zore, ja. Mirë, po une i kuptoj ata që dolin nga nevoja, se ka nevoja disa shëndetësore, disa ekonomike. Mirë, po do apeloja që askusht mos largohet nga mungesa e shpresës, se ky vend është zhvilluar shumë, ka ndryshuar shumë në këto 23 vite. Ju nuk ke imaginari dot si ka qenë Kosova në vitin 1999, shkrumb e hi, pa njerës. Sot ka jetë, ka zhvillim, a është ideale? Nuk është. Mirë po është vend jytë, është atë dhe jytë, është vend linja jotë, edhe atë dhe nuk bëhet asë një tjetër. Mund bëhet vend banim, po atë dhe jo, vend linja jo. Gjatë kësaj periudhe kohore dhe gjatë kësaj verë ka pas shumë aktivitete, përmendë dhe merët, dhe ka pas shumë gjarë, qoftë politike, qoftë kulturore, që na kanë përcjellë me lajme, me aktualitet shumë. Çka të ka lënë diçka përshtypje? Ka pas shumë se s'po du me i hy askujt në hak, sigurisht është dokufisti, që është do vetë, është një ndër ngjarjet më të mëdha kulturore, jo vetëm Kosovë, se ne e marim shtu me lehtësi, po dokufisti është referencë kulturore dhe e ka vendosë Kosovën në hartën e kulturës balkanike dhe evropiane, edhe më gjërë. Pastaj është festivali teatrove në Prizren, Ferizaj, Jazz Festivali, ka qenë festivali i ditët e gastronomisë këto në Prishtinë. Ka pas shumë, pastaj, kjo për te nesh, po dollën edhe dy filmat më dhe, film të është Barbie dhe Oppenheimer. I ke pa të dyat? Jo, Barbie nuk e kom pa. Nuk kom pa, thjesht nuk isha ku. Edhe mu desh të zgjidhja cilin të asho në kinema, se besoj që dy të blin me shku me u po në kinema. Edhe pse buxheti i Barbie ishte shumë i madh se i Oppenheimerit, po kritikët po e vlerësojnë më shumë këtë dytin. E vërtet, ishte film shumë i mirë, shumë i realizuar, shumë që ka pas zhvillime kulturore, ka pas dorës ma shumë, ndeja shumë. Mirë, kresisht mirë. Po, kërë përmendit Dukofestin, desh të atë pyesë për protestit që është mbajtur në Prizren, për kërësht për Dukofestin dhe për një nga performancat atje, ke mujtë me pa, pak ose ke ndo një këndështrim të ndin? Po, kam reaguar edhe publikisht. Sigurisht që se cili ka të drejt të protestoj, se cili ka të drejt të shprej pak nacin, edhe thëm të drejtën qështja e të drejtave të komunitetit LGBTQI dhe mënyra se si manifestohen ato shpesherë në zi debate, jo vetëm në shëqëri balkanike, po edhe në Amerikë unë kom qenë, i kom po, edhe kudo. Gjithmonë mund të provokohen reagime, po qëfar është e rëndësishme është si reagojnë shteti, si reagojnë institucionet, si reagojnë organet përgjegjëse, edhe unë besoj që Kushtetuta e Republikës Kosovës e miratuar në vitin 2008, shumë prej këtyre pyetjeve ju ka dhënë përgjigje. Ne duhet ta duam dhe ta respektojmë së paku
njëri tjetrin. Se nuk e du shumë këtë fjallën tolerancë, se toleranca të si implikan durim mezar. Jo, ne duhet ta duam dhe ta respektojmë njëri tjetrin, ta pranojmë njëri tjetrin, ashtu si është, për atë sa nuk e cënon të drejtën dhe lirin time. Diçka që po dishte... Po, pak da është ta me pyt, ka qenë një ngjarje Vlora që është bu viral në pakohën e fundit, pikresht Rita Ora me koncertin e saj që e kam bajt. A ke ndonjë mendim rreth kësaj? Po, po, dëgjo, Rita... Se u bë shumë e madhe. Po. E kom po që është bu shumë e madhe. Rita Ora është yll në nivel global. Edhe unë që kam qenë ambasadore për 7 vite, e di shumë mirë kontributin e madhë që kanë dhënë artistët dhe sportistët tanë në ndërkombëtarizimin e Kosovës. Ata kanë thyer muret që i ka vendosë politika dhe kanë arrit të deportojnë aty ku ne, ku unë, e kam pas të pamundur. Rita Ora nuk e ka probleme në bajt koncert në Madrid, në vendet që nuk na ka një ore, unë e kam problem të shkuaj. Rita duhet kudo. Edhe që shepoam Rita, pas ka fonë se edhe në vendet që nuk janë shumicore me ne. Edhe ajo shkejt në rrë, kjo është normale, a? Mirë po të vihet në pikë pyetje, atë dhe dashuria e Ritës është qesharake. Rita nuk e ka humbë asë një rast për ta promovu Kosovën, për tregu që është prej Kosovës. E po me dhe para pak ditë është në Voice of Australia, kur i tha asaj, si e zamër, se e kuptoj nga mbiemri që është nga Kosova. Kështu që lumë na për Ritën, e për Duën, e për Majlindën, e për djemë të kontarës, e për shumë tri e treja që na përfacojnë dhe vazhdimisht na bojnë krenuar. Po. Vlore, nëse s'kemi diçka tjetër, me thënë se di që ke pasur angazhime sonë të dhe në respektuar e qërë. Po, i lash do musafir shpire. Edhe i lash do musafir, kështë që ne po të falendrojmë shumë që pak minuta more dhe erë dhe sonë të në studio. Falim derit shumë.